E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin, edhe njëherë për të komentuar mbi ngjarjet më të fundit, mbi dinamikat dhe atë se çfarë sonte në shtëpinë e Big Brotherit do të ndodh. Ju e dini shumë bukur që vllau i madh ka publikuar një video dhe në atë videon, apo ka publikuar një promo, le ta quajmë kështu, dhe në atë promon ka publikuar ngjarjet më të fundit se çfarë do të ndodhin sonte. Në një pjesë të promos është Brikena Selmani, vajza e cila në dhomën e rrëfimit siç duket ka folur për marrëdhënien e saj me Mateon. Tani, a ishte e disa vajza e cila hyri në shtëpinë e Big Brotherit dhe shkatërroi këtë marrëdhënie? Unë mendoj që po. Brikena nuk është se kishte tensionin e banorëve, nuk është se kishte luftën me banorët, dhe ishte jashtëzakonisht e qetë në atë marrëdhënie që kishte ndërtuar me Mateon. I vetmi banor që i bënte problem, le ta quajmë kështu, ishte Rogerti. Por Brikena nuk është se e vriste mendjen, si me thënë për ta zmadhuar këtë lidhje apo për ta lënë ashtu, domethënë siç është. Këto ditë Brikena ka qenë shumë në presion dhe në dhomën e rrëfimit Brikena ka shprehur një lloj ndjesie që nuk ka dashuri për Mateon. Kjo është thënë në dhomën e rrëfimit, por sonte do të hapen kartat. Tani pyetja ime që adresohet kundërdrejt jush është kjo: a do të ndikoj në shpirtin e Mateos, në rrjedhshmërinë e gjës, në marrëdhënien e tyre, në afrimitetin e tyre, në bisedën e tyre, a do të ndikoj kjo marrëdhënie që Brikena do të flet për Mateon, domethënë kjo lloj logjike e Brikenës, a do ndikoj kjo në bindjen që Mateo ka për Brikenën? Unë mendoj që Brikena e kishte më kohën për ta shprehur ndjesinë për Mateon, nuk e kuptoj pse e mban peng, unë e quaj peng Mateon, pse nuk i shprehën Brikena ndjesitë e veta, pse nuk i komenton domethënë ato të vërtetat e saj dhe të thotë që më fal, unë nuk ndjej asnjë gjë, po më mirë është të jemi shok. Domethënë Brikena nuk don as shok, por nuk don as me Mateon. Ose ndoshta Brikena ka folë në dhomën e rrëfimit që nuk e ka dashur Mateon më parë, por tani ka krijuar ndjesi emocionale brenda vetes. Është përfolur shumë për një lidhje të mundshme jashtë për Brikenën, nuk e besoj që ka mashkull që e toleron të dashurën e tij, si në këtë rast domethënë Brikena, që të përdor gjithçka për interes dhe për lojë. Domethënë nuk besoj në këto gjëra, unë mendoj që Brikena nuk ka një lidhje jashtë, por nuk është e bindur në vazhdimsimin se çfarë do të bën me Mateon.